Unë si titular institucionit jam i detyruar që të bëj disa sqarime. Në radhë parë, asnjë përfaqësues ose asnjë punëtor të angazhuar çfarë do lloj cilësie, mjek, laborant në laboratorin e Shkodrës nuk është nëpër marrëdhënie financiare. Pra me këtë duhet të kësaj që lajmi që jenë në pritin edhe lehen pa punë punojësit i laboratorit për mund duke të i pa vërtet. Nga anë tjetër, ne jenë një proces që shpeti do të fillojnë edhe privatizimi ose dhënja me koncesion e laboratorit. Por, të gjithë punojësit i laboratorit, të gjithëve dojnë e petë mundësia që me pëndhansën e arshëm të kenë mundësi të krijojnë marrëdhënie pune. Pra asnjëri prej këtyre nuk largohet. Do largohet ose do shkusin lidhjet me spitalin, po do të vazhdojnë te koncesionari. Pra dhe kjo nuk qëndron ose me këtë duhet shuj frikën se mendohet se disa punëtorë do ikin të vendosin me disa të tjerë që s'kan lidhje me spitalin. Nga ana tjetër, deri në fillimin e plot punës me koncesionarin, ka disa halka, ka disa etapa. Dhe unë ju garantoj si titular institucionit që të gjitha veprimet që do kryen do tjetë me transparentës të plot. Këtu nuk ka asë gjatë fshetë, qysh ka lidhja kontratës në prill të viti 2019 e dheri tani, janë njek të gjitha halkat, atë asë gjatë nuk ka jo transparente. Ajo që mu me interesote do të ishte që interpretimi i largimit punojësve në këtë moment duke lidhe me situatën e pandemike. Kjo më duket edhe pak dashakese, për mas me thanë, diçka më atë e për lidhe me situatën. Këto jo vetëm që nuk janë largun nga puna, jo vetëm që janë shërbim të gjithë smurve me Covid dhe pa Covid. Por, i referuam fakti që këty në kove ne kena shtu punëtor, qoftë në ta, qoftë mjek në pension, pra kena shtu forca për Covidin dhe as pak nuk lanë mësdore trajtimi. Ne pëmunojna që situatën e Covidit ta menagjoj mirë dhe për këtë kena kontaktu disa herë dhe kena bisedu si është situata. E fundit që do të shëruja për mediat edhe për popullin e Shkodrës vetë, qa të mire të sjell ose qa sjell koncesionari këtu? Me koncesion do t'jepen disa shërbime që pakten për spitalin rajonal të Shkodrës ka vite që nërë. Jo vetëm laboratori bioklinik, por do vetë me koncesion edhe laboratori bakteriologjik dhe së fundi do të thonë dhe shërbimi anatomisë patologjike. Këtu do të nalën pak. Mënoni që nga mjeku i fundi që është largu në vitin 97, shërbimi anatomisë patologjike në qytetin e Shkodrës e spitalin e Shkodrës në ka. Pra njerës të tanë që janë drejtu klinikave private ose qyteteve tjera. Pra, fillimi aktivitetit të këti koncesionari do t'a bojnë mund të afrojnë edhe këtë shërbim. Pra, logaritën i dhe qysh mojët e shtatë a lartë, sa qeveria në gru, ministra, zëmës ministra, që po të këshin pas dëshirën e qëllin Shkodra, këshin pas mundësime e zgjidhë këtë situatë. Fillimi koncesionarit besoj që mas shumë vite është afrojnë edhe këtë shërbim dhe njerëzit s'ka nevojë se të paguin jashtë aspitalit.